U blen dhurata dhe e bën një koncert për ta. Kjo ishte mënyra që zgjodhën nxënësit e klasës së 6 të muzikës në shkollën Beslidhja të Lezhës për të ruar fëmijët e shtruar në repartin e pediatrisë të spitalit të këtij qyteti. Pak atmosferë dhe shumë lumturi, edhe për ata që nuk mund të jenë familjet e tyre në këto festa. Mësuesja e këtyre nxënësve, Alketa Bejtja, tha se të gjithë së bashku kanë dashur të ndajnë gëzimin e festave me urimet për shërim sa më të shpejtë të tyre. Të dashur fëmijë, në këtë ditë festash, klasa ime, të gjithë së bashku, menduam që çastet e gëzimit dhe bukurinë e festave ta kaloj me ju, jo vetëm në përmjet dhuratave dhe urimeve, për festat e fundvitit, por mbi të gjitha për një shërim sa më të shpejt që ju të ktheni pranë familjeve tuaja dhe t'i kaloni sa më bukur festat. Gëzuar! Ka qenë një moment i bukur dhe ditë feste për fëmijët që ndodhen të shtruar në repartin e pediatrisë së Lezhës, por edhe për kryeinfermierën e këtij reparti, Brunilda Hoxha. Knajsia shpirtërore shpesh është më efektive se çdo medikament tjetër, tha ajo. Në emër të shërbimit pediatris, në emër të drejtorisë spitalit Lesh, ju shprehim mirënjohje dhe falënderimet për këtë moment kaq bukur. Shpeshherë knajsia shpirtërore është më efektive se sa medikamentet që marrin këto fëmijë. Ju uroj vit mbar gjithë dhe shërim sa më shpejt gëbrushve tanë. Ju festofshi dhe gëzofshi gjithmonë. Fëmijët e shtruar në spital, prindrit e tyre, mjek dhe informier ishin spektatore që shijuan atmosferën e krijuar.